Do flasim për një ngjarje të 10 prillit 1994, ku u sulmua posta kufitare e Peshkëpisë në Gjirokastër nga disa persona të armatosur të ardhur nga Greqia. Si pasojë e këtij sulmi u vra komandanti i postës Fatmir Shehu dhe ushtari Arsen Gjini, të dy sot dëshmorë të atë dheu. Po ashtu u plagosën ushtarët Ardian Velmishi, Janat Zaka dhe Frederik Kalemi. Gjatë tërheqjes, terroristët armatosur morën peng nën oficerin e repartit kufitar Qemal Stroka, të cilën e liruan pranë vijës kufitare ndërsa vetë u kthyen në territorin grek me një pjesë të armatimit të marrë nga posta kufitare. Një vit më pas, në mars të vitit 1995, i njëjti grupim tentoi të sulmonte një tjetër pikë kufitare shqiptare, por u ndalua rastësisht nga një patrullë policie rrugore, ku ju gjetën armët e marrë në vitin 1994 në postën e Peshkëpisë. Në mesin e të arrestuarve përveç shtetasve grek ishin edhe disa shqiptarë që ndihen grek, mes tyre edhe personazhi që do të trajtojmë sot, Alfred Beleri, nga progonati Tepelenës, por që veten e identifikon si grek. Për ngjarjen e Peshkëpisë u nisën hetime, u pezulluan, u rihapën, u pezulluan sërish, derisa në vitin 2019 prokurori Eugen Beqi e riapi çështjen duke identifikuar dhe marrë të pandehura autorët e dyshuar të këtij sulmi, terrorist që ishin 2 shtetas grek dhe 5 shqiptar nga zona e Marës, por që deklarohen grek. Ata janë Mario Kotulla, Jorgo Kristo, Harallan Papa, Jorgo Papa dhe Alfred Beleri, sot deputet i Parlamentit Evropian, edhe ky me disa emra të pakëzimit grek. Megjithatë, edhe pse u morën të pandehur, dosja kishte probleme. Mungonin materiale që ishin hequr nga fashikulli i hetimit, autoritetet greke nuk bashkëpunuan dhe shumë elementet e tjera që do na i shpjegoj vetë prokurori i asaj kohe Eugen Beqi. Këta të pandehur të marrë në proces nga prokurori Beqi u liruan nga akuza në vitin 2021 nga gjykata e posaçme me argumentin se vepra penale ishte parashkruar. Me fjalë të tjera, shteti shqiptar nuk i ndoqi penalisht brenda afatit ligjor, duke bërë që autorët e dyshuar të vrasjes së dëshmorëve të atë dheut të mos ndëshkohen kurrë. Për këtë çështje shumë kolegë gazetar kanë shkruar dhe denoncuar ndër vite, duke publikuar fakte e dëshmi të ndryshme. Ndër më të zënshmit ka qenë dhe mbetet kolegu Artan Hoxha.